Në epokën e zhvillimit të shpejtë teknologjik dhe përhapjes masive të rrjeteve sociale, shoqëria moderne po përballet me sfida të reja që ndikojnë drejt për drejt në shëndetin mendor dhe marrëdhëniet njerëzore. Ndërsa këto platforma kanë lehtësuar komunikimin dhe aksesin në informacion, ato kanë sjellë gjithashtu fenomene si izolimi social, krahasimi i vazhdueshëm dhe rritja e presionit psikologjik veçanërisht tek të rinjt. Në këtë kontekst, bëhet gjithnjë e më rëndësishme të kuptohet roli i familjes dhe i institucioneve në ndërtimin e një individi të shëndetshëm emocionalisht, si dhe të gjenden mënyra për të balancuar përfitimet e teknologjisë me ruajtjen e mirëqenies mendore. Sot do të flasim për këto fenomene bashkë me sociologun e njohur Gëzim Tushi. Zoti Tushi, si po ndikon përdorimi i përditshëm i rrjeteve sociale në vetëvlerësimin e individëve, sidomos tek të rinjt? Po, unë besoj që përpara se të flasim në mënyrë konkrete për ndikimin dhe raportet e reja të njeriut me teknologjinë në kohën e sotshme, në epokën globale të digitalizuar, duhet të kuptojmë një gjë që është shumë e rëndësishme. Sociologët sot kanë evidentuar që shoqëria njerëzore ka hyrë në një epokë që ata i quajnë epoka e katërt, është epoka e hiperhistorisë. Në një fjalë ne kemi kaluar tani më nga para historia, në histori dhe tani jemi në hiperhistori. Dhe në këtë epokë natyrisht është një konstante e një revolucioni digital, një revolucioni katërt, sipas së cilit teknologjia është bërë një element jashtëzakonisht i rëndësishëm dhe njerëzit jetojnë tani më jo thjesht në biosferë, po jetojnë në infosferë, që do të thotë që njerëzit janë të determinuar që të kenë raporte të ndërmjetësuar nëpërmjet teknologjisë për të ndërtuar raportet e tyre individuale, sociale, institucionale e të tjera. Pra, realisht, ndikimi i teknologjisë është bërë sot një element jashtëzakonisht në përdorim, her pas here thuhet që është gati në përmasat e një droge elektronike e cila ka krijuar varësi dhe probleme. Unë mendoj që duhet parë në dy aspekte. Së pari duhet parë si një element shumë i rëndësishëm, si një progres i madh i njerëzimit. Jetojmë në një epokë ku njerëzit tani më komunikojnë në mënyrë reale dhe virtuale me një shpejtësi marramëndse, ku qarkullimi i informacionit, i vlerave, i njohurive, i arritjeve, i sukseseve në nivel global janë të aksesueshëm dhe të përdorueshëm nga të gjithë. Pra, në një farë mënyrë i gjithë globi është bërë sa një fshat, ku njerëzit marrin vesh gjithçka ndodh në kohë reale, dhe ky është një sukses jashtëzakonisht i madh. Inteligjenca artificiale, fjala vjen, që është dhe komponenti më i fundit i suksesit të teknologjisë digjitale, është një arritje jashtëzakonisht e madhe, i cili jep njohuri në mënyrë të shpejtë, në struktura kompakte dhe në informacione që njerëzit i kërkojnë në mënyrë të menjëhershme. Në këtë pikpamje them që duhet ta shikojmë nga ana pozitive. Por natyrisht si çdo gjë ka anën e ndritur dhe ka dhe anën e errët, edhe raportet e njeriut me teknologjinë kanë sjellë këto suksese të mëdha pa imagjinueshme më parë, janë suksese kolosale dhe këto bëjnë që njeriu sot në kohën e sotme të ketë një vlerësim real për këtë teknologji, duke e vlerësuar atë si një komponent shtesë në jetën njerëzore, si një komponent pozitiv të dobishëm, utilitar, që ndihmon atë në jetën e përditshme. Por nga ana tjetër, siç e dini, çdo gjë e ndritur ka dhe anën e saj të errët, dhe në këtë pikpamje ne po përballemi me shumë probleme që kanë të bëjnë me krijimin e një lloji varësie nga teknologjia dhe një varg pasojash të tjera që bashkëshoqërojnë atë, sidomos kur është fjala për të rinj, për fëmijët dhe për adoleshentët. Natyrisht përdorimi pa kriter, përdorimi jo për qëllime të dobishme, në një farë mënyrë në nështrimin ndaj teknologjisë, ka krijuar një lloj varësie të jashtëzakonshme, sidomos tek fëmijët, sidomos tek adoleshentët, dhe një pjesë e madhe e konflikteve, e mosmarrveshjeve, bullizimit virtual, ngacmimeve të gjitha natyrat, që një ngacmime psikologjike deri tek ato seksuale, realizohen pikërisht nëpërmjet internetit. Dhe
gjykoj që në këtë shikim dikotomik të anës mirë dhe të anës keqe të teknologjisë, të përdorimit, në shoqërinë shqiptare janë realizuar dy qëndrime që duken ekstremisht të kundërta. Në njëra anë ka një mbivlerësim të jashtëzakonshëm të teknologjisë, bile gati në nivelin e një teknoprofecie, sipas së cilës kjo teknologji na i zgjidh të gjitha problemet, pra në një farë mënyrë nënvlerësojnë të gjithë komponentët e tjerë të kulturës, të institucioneve, formacionet e edukimit, industria e dijes, shkollimi permanent, duke mbivlerësuar të teknologjinë deri në pikpamje që edhe institucionet e edukimit, po edhe aktorët kryesor të formimit dhe edukimit shpirtëror dhe intelektual të njeriut, se kurse është libri, prindrit në familje dhe mësuesit në shkollë do të bëhen pa nevojshëm, pa dobishëm nga teknologjia. Kjo teknoprofeci, kjo mbivlerësim me një fjalë i teknologjisë dhe veshja e saj me fuqi magjike është një dëm i jashtëzakonshëm, një dëm kolosal, i cili ka filluar të ulë kujdesin, vigjilencën, ka filluar të zgjerojë një lloj përtacie edukative tek institucionet e edukimit, duke ja lënë këtë proces një lloj spontaneiteti dhe një lloj voluntarizmi i cili nuk po jep rezultatet e duhura. Nga ana tjetër, në shoqërinë shqiptare ka dhe një qëndrim tjetër që i kundërt me teknoprofecinë. Një pjesë e madhe e njerëzve në shoqërinë tonë kanë filluar ta mallkojnë teknologjinë, të thonë që teknologjia po na prish shoqërinë, po na prish fëmijët, teknologjia po rrit fenomenet e bullizmit, konfliktet virtuale që fillojnë nëpërmjet teknologjisë, që pastaj kthehen në konflikte reale, madje siç e dini, nëpërmjet bullizimit, nëpërmjet ngacmimit ka pasur raste kur kanë ndodhur dhe ngjarje tragjike, sidomos kur është fjala për fëmijët dhe për adoleshentët. Unë mendoj që edhe ky qëndrim, kjo teknofobi, pra një lloj frike nga teknologjia, që është po aq e gabuar sa ajo që thash pak përpara teknoprofecia. Sepse nuk ka faj teknologjia për problemet sociale që ka shoqëria shqiptare. Nuk ka faj teknologjia për rënjen e kuotave të edukimit dhe të formimit qytetar të fëmijëve dhe të adoleshentëve tanë. Teknologjia është një mjet, çështja është si e përdorim atë. Në këtë kontekst do të thoja që një nga defektet e mëdha që ka shoqëria shqiptare sot është problemi etik. Përdorimi etika e teknologjisë, deontologjia e teknologjisë. Domethënë, si e përdorim, për çfarë e përdorim, kur e përdorim, pra nëse atë e përdorim për qëllime të dobishme, teknologjia është jashtëzakonisht e vlefshme dhe jashtëzakonisht e favorshme. Nuk ka njeri me mend në kokë, qenie racionale që mund të mohojë utilitetin, dobinë e teknologjisë në kohën e sot. Por nga ana tjetër, ne kemi një lloj përdorimi të shkapërdredhur të teknologjisë. Dhe në një farë mënyrë kjo ka bërë që ajo të jetë kthyer një lloj droge e re, droga elektronike, bile kam përshtypjen që nëse do ta shikonin nga pikpamja sasiore dhe nga pikpamja cilësore dhe nga pikpamja statistikore, kam përshtypjen që varësia nga mjetet e informacionit, nga celularët, laptopët dhe mjetet e tjera sot besoj që është në nivele maksimale. Dhe sipas gjykimit tim në përkufizimin që sociologjia bën për drogën, nuk e ka gjithmonë kuptimin autentik të saj të lidhur vetëm me lëndët psikotrope, domethënë me përdorimin të themi kanabisit, heroinës, kokainës, të cilat janë drograt klasike. Sot kemi një drogë të re, që është droga elektronike, e cila është gjërësisht e përhapur, ka përfshirë të gjitha shtresat e shoqërisë dhe veçanërisht për kjo është e përhapur tek fëmijët dhe tek adoleshentët, varësia e cila është pothuaj totale. Unë mendoj që problemi që ka shoqëria shqiptare sot është çështja e përdorimit në nivelet moshore të përdorimit teknologjisë. Ju e keni parë që sot edhe fëmijë 3 vjeçar. Zotë Tushi, apo krijojnë rrjetet sociale një realitet të rrem që shton ndjenjat e pamjaftueshmërisë dhe krahasimit po ashtu? Po, është e vërtet që kjo shoqëria e sotshme, shoqëria postmoderne shqiptare është bërë një shoqëri e konkurrencës, e rivalitetit, e paqëndrueshmërisë, e garës,
në një farë mënyrë jetojmë në një shoqëri që konsiderohet si shoqëri e spektaklit, shoqëri e edukjes së famës, dhe në një farë mënyrë këto instrumente, sikur është teknologjia, kanë nxitur në mënyrë të jashtëzakonshme këtë tentativë për rivalitet, për konkurrencë, sepse me sa duket në kohën e sotshme ka më shumë rëndësi ajo se si duket se sa ajo si je në të vërtetë, dhe në një farë mënyrë kjo teknologjia po i shërben kësaj tendence që po se do të përmendja një sintagmë të një filozofi të shquar, sikur se është Jean Baudrillard, ai thotë që kjo është simulakër, pra në një farë mënyrë në shoqërinë e sotshme më shumë se sa me imazhet reale, ne jetojmë me imazhet virtuale të fabrikuara nëpërmjet teknologjisë. Dhe këto sjellin pasaj ekuilibrime, zhbalancime në jetën e shoqërisë, sidomos në jetën e adoleshentëve. Në çfarë mënyre algoritmet ndikojnë në përforcimin e ankthit, depresionit apo izolimit? Pa diskutim, në kohën e sotshme, vetë shoqëria shqiptare e kohës së sotshme i ka shtuar në mënyrë të jashtëzakonshme ankthet, pasiguritë, dhe këto vinë për shkak të këtij realiteti të sotshëm shumë dinamik, shumë virtual. Në një farë mënyrë, po qëse do të parafrazoja prapë një filozof shumë të shquar, si Zygmunt Baumani, ai thotë që shoqëria e sotshme është likuide, ai flet për një lloj moderniteti likuid, të rrëshqitshëm. Pra, në një farë mënyrë jetojmë në një realitet të rrëshqitshëm ku nuk është e lehtë të sigurosh qëndrueshmëri, garanci, dhe kjo pikërisht mungesa e sigurisë, gara, konkurenca, rivaliteti real dhe virtual krijojnë mungesa të balancimeve të njeriu, çrregullime ekzistenciale, çarje të personalitetit, rivalitetet e egra, konkurrencë, sepse jetojmë në një farë mënyrë në këtë shoqërinë siç e thash, që është një shoqëri e edukjes, është një shoqëri e spektaklit, dhe në një farë mënyrë edhe rrjetet sociale ndikojnë në përhapjen toksike të këtyre rivaliteteve, të këtyre tendencave për të dukur, të tendencave për të shfaqur ndryshe nga qeni të vërtet, sepse kjo shoqëri është tamam shoqëri që jeton me simulakra, domethënë jo me realitetet e vërteta, por me realitetet e simuluara, të cilat sjellin këto efekte degraduese, të cilat pastaj sjellin jo vetëm ankth, depresion, pasiguri, po sjellin të çrregullime mendore të rëndësishme, të cilat pastaj sjellin pasoja nganjëherë, siç e keni parë dhe siç e keni konstatuar në realitetin tonë, marrin dhe për masa tragjike. Apo zëvendësojnë marrëdhëniet virtuale lidhjet reale njerëzore? Jo, është e pamundur. Shikoni, në pamje të parë, po të vini re, teknologjia ka krijuar iluzionin sikur ne sot jemi më shumë të socializuar, me më shumë socialitet, më shumë të lidhur me njëri tjetrin. Po kjo nuk është e vërtetë, dhe kjo është simulakër, është një imazh i rrem, sepse këto lidhjet virtuale nuk janë lidhje reale. Në një farë mënyrë ato kanë vendin e tyre, sigurisht, po shoqëria ka nevojë për lidhje të vërteta sociale. Dhe pa diskutim, jetojmë në një shoqëri liberale që ka prirje të forta individualiste, ku siç e shikoni njeriu ka filluar të jetojë në një farë duke qenë i vetmjaftueshëm, duke synuar të jetë i dukshëm, i evidentuar, në ato si thua amortizatorët e dikurshëm social, shoqëria tradicionale, super sociale, super kolektiviste, me një marzh të gjerë të komunikimit social, të lidhjeve të periudhës para demokracisë, nuk mund të ekzistojnë më, sepse atëherë ishte jeta në turmë me njeriu, dhe ku humanizmi, solidariteti, socialiteti ishin mekanizma, ishin instrumente ideologjike të cilët e mbanin shoqërinë të lidhur në struktura kompakte. Sot strukturat sociale kanë filluar të dobësohen shumë, dobësuar familja, dobësuar shkolla, komuniteti, marrëdhëniet fisnore, lidhjet e gjakut. Të gjitha janë zbehur në emër të individualizmit. Pra sot, dominimi i individualizmit i këtij njeriu të vetmjaftueshëm, i këtij njeriu të suksesshëm, të famshëm apo të dështuar, ka bërë që këto lidhje të hollohen, të zbehen, dhe kjo ka krijuar një problem shumë të madh. Megjithatë, unë mendoj që është iluzion, është i gabuar. Unë them që
njeriu derisa është qenie sociale do të jetojë vetëm në shoqëri dhe në mënyrë të domosdoshme ka nevojë edhe për lidhjet për lidhjet me njëri tjetrin. Studimet tregojnë që natyrisht ka një lloj reduktimi të këtyre lidhjeve. Ka studime, mjafton të jap një studius i famshëm sikur të Harari, një sociolog i shquar izraelit, i cili thotë që njeriu ka mundësi në kohën e sotshme të ketë lidhje me jo më shumë se 150 persona, pra lidhje të drejtë për drejta, deri në këtë nivel arrin në kohën e sotshme, sepse janë vdehur dhe por ka një gjë që nëse këto lidhje të drejtë për drejta, biologjike, sociale, familjare, komunitare, të fisit janë dobësuar, janë forcuar disa lidhje të tjera, sikur se janë lidhje profesionale. Dhe ju keni parë që në jetën e sotshme, shumë festa, shumë gëzime, shumë marrëdhënie të njerëzve me njëri tjetrin, shumë gëzime kolektiviste i realizojnë pikërisht edhe nëpërmjet profesionit, pra mbiden në institucionin ku jetojnë, ku bashkëpunojnë, ku jetojnë, të gjitha këto kanë vendin e tyre. Megjithatë unë them që pavarësisht të gjithave, shoqëria është një vatër e ngrohtë dhe ajo mbahet e ngrohtë pikërisht me lidhje të vërteta reale të njerëzve midis tyre. Në këtë kontekst unë them që ne kemi nevojë si shoqëri që pa cënuar prirjet individualiste, që janë prirje moderne, të jetës moderne, pa dëmtuar të drejtën e njeriu për të shkëputur nga turma, dhe ky është prapë një koncept progresist, sepse ne më përpara jemi mësuar të jetojmë në turmë të diktuar. Nuk lejoj të evidentohesh, të shfaqe individualizëm, të synojë karrierë, para, sukses. Të gjitha këto ishin fenomene në thonjza borgjeze. Në kohën e sotshme këto janë instrumente fondamentale të jetës moderne. Pra njeriu individualisht synon kënaqësi, qejf, para, sukses, karrierë, lumturi, të gjitha gjërat janë individuale dhe të personalizuara. Por këto nuk e pengojnë njeriu që të jetojë si qenie sociale në jetën e përbashkët të shoqërisë. Zoti Tushi, si ndikon kultura e perfeksionit online në shëndetin emocional? Vetëm përgjigjet shkurtimisht ju lutem, sepse janë edhe disa të tjera. Po, kjo një nga patologjitë e kohës së sotshme është ndjenja e perfeksionizmit. Studimet e psikologëve, të neurologëve dhe të psikiatrëve tregojnë se lufta për perfeksionizëm, lufta për të qenë sa më adekuat, sa më i suksesshëm, për të mos patur asnjë lloj dështimi që po e ndjejnë shumë fëmijët, të cilët fëmijët në shkolla i kemi futur në gara të tmerrshme, ku duhet performojnë, të mësojnë ditë huaja, 1, 2, 3, duhet mësojnë pianon, duhet dhe në kurse, duhet dhe në gjimnastike, ku duhet gjithë të gjëra, dhe për të gjitha duhet të jemi perfekcion. Ndjenja e perfeksionizmit është një drogë, edhe kjo një drogë e re që ka infektuar shoqërinë shqiptare në një farë mënyrë. Ka anën e mirë, betejë e njeriu për të qenë sa më me performancë, sa më të mirë individuale, performancë profesionale, apo të gjitha llojet e performancave të tjera që kërkon shoqëria, është një gjë shumë pozitive. Por kthimi i tyre në mani dhe në domosdoshmëri, në një lloj determinizmi të pashmangshëm, sjell probleme që kanë të bëjnë me destabilitetin mendor dhe sjellin pastaj probleme. Kështu që në një farë mënyrë lufta për të realizuar më të mirën mund të japë rezultat shumë të keq. Zoti Tushi, si ndikon cili është roli i izolimit social në rritjen e mendimeve vetvrasëse? Pa diskutim në shoqërinë e sotshme janë shtuar fenomenet që kanë të bëjnë, si thash, për shkak të individualizmit, janë shtuar fenomenet e vetmisë, fenomenet e izolimit social. Ne nuk kemi statistika të precize këtu në shoqërinë tonë, se sa është numri atyre që jetojnë të vetmuar për arsye biologjike, apo për arsye mentale, apo për arsye të tjera më komplekse, por ç'është e vërteta, vetmia, të jetuarit në vetmi është me të vërtet një plagë e madhe e jetës sot në shoqërisë moderne. Sociologët thonë që vetëm ta përmendësh termin vetmi është gjë e frikshme, dhe ta përjetosh atë është e llaftashme. Kështu që në këtë kontekst është detyra e domosdoshme që njerëzit, sidomos fëmijët dhe adoleshentët, kur kalojnë në pozita të jetës së vetmuar, kur duan të jetojnë të izoluar për shkak të bullizmit apo për shkak të dështimeve të tjera të natyrës moshore,
erotike apo të formave të tjera, ato kanë një ndikim dhe ne do të bëjmë gjitha përpjekjet për të nxjerrë nga izolimi, për të nxjerrë nga vetmia, sepse gjithmonë prirja e vetmia ka një prirje degraduese të personalitetit, të shtur personalitetin, humbet besimin, humbet optimizmin, sjell dëshpërim, sjell ankth, sjell pasiguri, dhe të gjitha këto fenomene retrograde çojnë pastaj deri në akte të suicidit, në akte të vetvrasjeve dhe siç e dini në përgjithësi pjesa më e madhe atyre që e bëjnë këtë akt të shëmtuar sigurisht që i marrin jetën vetes në mënyrë të padrejtë dhe të pajustifikuar nga asnjë lloj arsye, e bëjnë këtë si rezultat të presionit të jetës vetëmore. Zoti Tushi, sa ndikojnë bullizmi online dhe presioni social po në këtë fenomen? Bullizmi është ndoshta fenomeni patologjik më i përhapur në ditët e sotshme dhe këtë e favorizon lehtësia e përdorimit të teknologjisë, të rrjeteve sociale dhe të komunikimit masiv midis njerëzve. Bullizmi është një fenomen që ka të bëjë me ngacmimin reciprok, është ngacmim i cili mund të jetë edhe real dhe virtual. Në përgjithësi, logjika, ekuacioni është filloi në mënyrë virtuale nëpërmjet rrjeteve sociale, pastaj ato marrin karakter të drejtë për drejtë, agresiv dhe me pasoja. Mjafton të kujtojmë raste të shumta që kemi pasur me adoleshentët në të shkolla, të cilët kanë filluar konfliktet nëpërmjet të rrjeteve sociale, apo presionet të tjera që u kanë bërë djemt që u bëjnë vajzave nëpërmjet rrjeteve sociale, duke spekuluar me faktin e të qenurit femra apo për arsye të raporteve të marrëdhënieve reciproke që mund të kenë pasur në momente të caktuara, e bullizojnë në mënyrë katastrofike njëri tjetrin dhe këto format e bullizimit janë në të vërtetë shumë të rënda. Dhe sigurisht mendoj që na duhet një lloj vigjilencë më e madhe për të diktuar atë bullizuesin edhe të bullizuarin, sepse janë dy palë. I bullizuari është djali jonë, është vajza jonë, është njeriu ynë, është familjari ynë, është bashkëshortja. Dhe nëse ata shfaqin sinjat të depresionit, të dëshpërimit, të vetmisë, nuk kanë oreks, nuk duan të shkojnë në shkollë, s'kan qejf edhe në punë, sepse s'është vetëm bullizimi në shkollë, tani kemi filluar të kemi dhe bullizimi profesional në vendet e punës, pra një lind e përhapur gjërësisht në shoqëri. Atëherë këto janë sinjale që ne duhet na vënë në një lloj shqetësimi vigjilent, dhe nëse fëmia qan pa shkak në fligjum, do të vejnë në shkollë, atëherë do të thotë që në mënyrë të drejtë për drejtë duhet marrin masat e dhura, komunikimit të prindërve në shkollën, në familjen, apo me elemente të tjerë, me punonjësit psikosocial të shkollës, apo me autoritetet të tjera, qoftë edhe me mjek, për të siguruar ndaljen e procesit degradues nga ndikimi toksik i bullizmit. Apo mungon mbështetja emocionale nga familja dhe shoqëria? Po sigurisht familja shqiptare tani më jo tradicionale, po familje moderne, ka psuar ruptura të brendshme, është zbeu shumë funksionaliteti i familjes shqiptare. Me sa duket kjo shoqëria turbokapitaliste të shpejtësive të mëdha ka bërë që njerëzit të kenë projekte dhe planet e tyre individuale dhe siç e dini në familje secili nga ne ka babai problemet e veta, nëna po kështu, fëmijët kanë në shkollën problemet e tyre, pra në një farë mënyrë kemi shqetësime të personalizuar dhe kjo bën që kohezioni social i brendshëm i strukturës familjare të jetë i dobët, mos jetë në nivelet e dura dhe janë zbehja e lidhjeve emocionale, zbehja e lidhjeve të vërteta në familje është një nga shkaqet kryesore që i krijon këto probleme. Dhe për të qenë i vërtet deri në fund, unë e kam thënë vazhdimisht edhe në librat që kam shkruar që në këtë shoqëri ku marrëdhëniet zbehen, ku shoqëria po bëhet më e ftohtë, ku njerëzit po bëhen më individualist, ku gara për jetën është bërë e pamëshirshme, ku rivaliteti shumë i fortë, një vetëm vend, e vetëm stre e ngrohtë, ku njeriu gjen stre, kënaqësi dhe siguri është familja. Kështu që investimi për familjen, si strukturë bazë e jetës shoqërore dhe si strukturë ku njerëzit gjejnë orientimin e tyre pozitiv për jetën është familja. Prandaj jemi në momentet ku shoqëria shqiptare duhet ta kuptojë që për këtë institucion të rëndësishëm fundamental siç është familja duhet investojmë shumë. Nuk them se s'duhet investuar edhe për shkollën apo për institucione të tjera
sociale që kanë rëndësinë e tyre. Zoti Tushi, si lidhet varësia nga rrjetet sociale me problemet e shëndetit mendor? Problemet e shëndetit mendor me teknologjinë mund të kenë varësi të drejtë për drejtë, mund të kenë varësi të tërëtor. Varësia e drejtë për drejtë është, siç e thash pak përpara, ka teknologjia, veçanërisht rrjetet sociale, kanë fituar të kenë një dominim, një pushtet shumë fort mbi individin, veçanërisht mbi fëmijët dhe adoleshentët. Nuk them se nuk ka dhe mbi ne, në të rriturit dhe më të moshuarit, sepse kjo është një limfë e përhapur gjithësisht në shoqëri. Dhe mjafton të shikoni kur del rrugës edhe në lokale të gjithë sytë kanë në tasjerën e celularit. Googlojnë, shikojnë, kontrollojnë gjëra pozitive apo komunikojnë me njëri tjetrin. Natyrisht, çdo lloj përdorimi me tepëri i teknologjisë në një moment caktuar sjell edhe çrregullime sociale, sepse jo i gjithë informacioni është biofilik, i shëndetshëm. Ka në këto rrjete qarkullon një masë gjërë nekrofilie, një masë gjërë agresiviteti, modele dhe module të shëmtuara, modele të imitimit të këqija, të cilat kanë efekte toksike në jetën e njeriut. Dhe këto pastaj, sidomos kur gatërohen me problemet e perfekcionizmit që tham pak më përpara, apo me rivalitetin, me imitim, lufta për të qenë i barabartë, lufta për të pasur të gjitha ato që shikon në ekran, të gjitha këto, dhe pamundësia për të realizuar ato, qoftë për mungesë të aftësive, apo qoftë për mungesë të kushteve materiale, do e mos sjellin edhe probleme të çrregullimit mendor. Që në këtë kontekst mendoj që ne prapë edhe këtu na duhet një lloj vigjilence për të siguruar një lloj ekuilibri dinamik midis përdorimit të teknologjisë dhe masës së përdorimit në përputhje me veçoritë moshore. Unë kam thënë vazhdimisht, ne kemi filluar të bëjmë një shoqëri e totalizuar nga celularët. Mjafton të them që për fëmijën në moshën 3 vjeç, s'po them para 3 vjeç, deri në 6 vjeç përdorimi i celularit duhet të jetë krejtësisht do të ishte fare i pamundur. 6 deri në 12 vjeç duhet të ishte në kontrollin e prindërit. Në moshën e adoleshencës duhet të jetë prapë në kujdes. Kurse ne kemi lëshuar dorën fare dhe në një farë mënyrë, kjo ka krijuar një lloj varësie që do të sjellë probleme të shëndetit mendor në shoqëri. Zoti Tushi, a janë institucionet, po përmend këtu shkollat apo shteti mjaftueshëm aktive në parandalimin e këtyre situatave? Unë gjykoj që jo vetëm tek ne, po kudo ka një rënje të autoritetit të institucioneve sociale, të formimit dhe të edukimit. Sikur se janë familja, shkolla, institucionet fetare që kanë një rol të rëndësishëm, media klasike dhe media elektronike, gjitha këto janë institucionet që kanë një peshë dhe një rol të caktuar. Në një farë mënyre, duket që pesha e tyre ka filluar të zbehet, në autoriteti tyre është në rënje, për fat keq, në rënje është autoriteti familjes, probleme shumë të mëdha ka shkolla, konflikte të mëdha midis mësuesve dhe nxënësve në shkollë, mungesë aftësie për të komunikuar, mungesë aftësisë pedagogjike, po natyrisht edhe adoleshentët e sotshëm nuk janë adoleshentët e djeshëm, janë adoleshentë më të zhvilluar, nuk e kanë qejf autoritetin, nuk e kanë qejf disiplinën, nuk e kanë qejf institucionet e disiplinës, sikurse janë familja, shkolla, institucionet e tjera. Dhe kjo situatë e rënjes autoritetit është një gjë me shumë përgjegjësi. Unë gjithmonë them që më shumë se sa fajtor të rinj dhe adoleshentit e sotshëm, ne duhet të shikojmë si viktima të këtij realiteti të ri social, viktima të zbedhjes së rolit dhe funksioneve të institucioneve të sigurisë morale dhe të autoritetit edukativ. Zbedhja e tyre bën që adoleshenti të mbetet i izoluar brenda vetes, brenda faktorëve të tij, dhe sikurse dihet, fëmijët dhe adoleshentët janë në periudhë vështire jetës njerëzore, sidomos adoleshenca që është moshë plastike ku përplasen problemet që ka të bëjnë me formimin e parakohshëm fizik dhe seksual, me atë mendor dhe emocional, dhe kjo turbulencë brendshme
duke qenë jashtë ndikimeve të institucioneve, të familjes, shkollës e tjerë, bën që ata shpeshherë të marrin një rrugë të gabuar, të marrin një rrugë jo të mirë në jetë. Si mund të krijohet komunikimi i hapur mes prindërve dhe fëmijëve, pra marrëdhënia prind-fëmijë? Unë mendoj që në kohën e sotshme problemet e prindërimit janë bërë shumë të ndërlikuara në familje. Dhe në një farë mënyrë, po të shikoni të dy aktorët e familjes, edhe prindërit ankohen për fëmijët e tyre, duke thënë që këta janë ashtu, këta fëmijë nuk na dëgjojnë, nuk pyesin, nuk bëjnë, dhe nga ana tjetër, po të pyesësh fëmijët, thonë këta prindërit janë të vjetër, këta të mërzitën, të kërkojnë gjëra koti, nuk marrin vesh nga jeta, etj. etj. Nëse është një konflikt i përjetshëm, konflikti midis brezave në familje është një konflikt i përjetshëm, por nuancat e konfliktit në kohën postmoderne janë më të gjëra, janë më të thella, janë më të ndërlikuara psikologjikisht dhe emocionalisht. Unë mendoj që ne jemi përpara një detyre jashtëzakonisht të madhe. Dhe kjo ka të bëjë me parimet e prindërimit. Pra, sot prindërimi në kohën e sotshme nuk është i barabartë me prindërimin në kohën e djeshme. Prindrit që merren me adoleshentët e sotshëm kanë vështirësi të mëdha sepse adoleshentët e sotshëm nuk janë si adoleshentët e djeshëm. Janë me materie tjetër adoleshentët e sotshëm. Janë më të zhvilluar, janë rritur në një klim liberale, nuk janë rritur në një shoqëri autoritariste, në një familje të demokratizuar, nuk janë rritur në familje patriarkale. Gjitha këto kanë bërë që të keni një kontradikt jashtëzakonisht të madhe. Sociologët thonë që kur fëmia bëhet adoleshent, prindi duhet bëhet prind për së dyti. Pse? Sepse gjatë periudhës së fëmijës dihet që për fëmijën para adoleshentin, prindi në familje dhe mësuesi në shkollë janë në vend të Zotit dhe fjala e tyre ka peshë dhe dëgjohet. Por kur fëmia bëhet adoleshent, që fillon të ndjejë pavarësinë e tij, fillon të kuptojë veten se kush është, ai menjëherë konfliktet e para e ka me prindërit në familje dhe me mësuesit në shkollë. Atëherë, do të thotë që këto dy institucione dhe këto dy figura të rëndësishme, prindërit në familje dhe mësuesit në shkollë, duhet të gjejnë rrugë të reja të komunikimit edukativ. Parimet të reja të prindërimit në familje, parimet të reja pedagogjike të komunikimit psikoemocional me fëmijët, me adoleshentët në shkollë.